Kuvendi kërkon entit regulator të energjisë të ndihmojë në hartimin e akteve nënligjore për caktimin e statusit klient në nevojë, për t'i hapur rrugë për fitimit të mbështetjes financiare për pagesat e energjisë elektrike nga familjet në vështirësi ekonomike. Kërkesa u përfshin në projekt rezolutën e Kuvendit për vitin 2023. Në kuadër të mbrojtjes së konsumatorit të bashkëpunojmë me Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe drejtinisë dhe aktorë të tjerë për draftimin rregullores me kritere specifike procedurat për përfitimin e statusit dhe klientëve nevojt parashikuarën legislacionin fuqi. Një tjetër pik lidhet me shtimin e kapaciteteve prodhuese të energjisë elektrike. ERET angazhohet në miratimin një kohë sa më të shkurtër të akteve regulatore që dalin si detyrim për miratimin për nxitjen e prodhimit të energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme. Paralelisht, kërkohet vijimi punës për bashkimin e tregjeve Shqipëri-Kosovë dhe zgjerimin e mëtejshëm në vendet e tjerë të rajonit. ERE për vitin 2023 do të vijojë kontributin e saj bashkërendimin e punës mes regulatorve, duke bërë të mundur bashkimin e tregjeve jo vetëm ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, por edhe mëtej Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi. Projekt rezoluta do të kaloj për miratim në seancën e ardhshme plenare.